Mirëmëngjes, siç ju kishim premtuar, ditën e sotme kemi ardhur në ambientet e Hotel Riza për të kaluar një super ditë tjetër magjike tek pishina. Do të lahemi tek pishina, do të zhvillojmë argëtime dhe aktivitete pafund, do të luajmë dhe do të argëtohemi. Ju rikujtoj që duke filluar nga data 1 qershor kemi filluar me kampin veror, me kampin veror i cili organizohet nga e hëna në të premte. Po ashtu, nga data 1 qershor po vazhdojmë me sezonin veror me të gjitha kurset, me gjuhë të huaja, informatikë, arte, sporte, argëtim e tjerë. Janë orët finale për të përfituar nga oferta sezonale, e cila mbyllet në datën 15 qershor dhe mbas datës 15 qershor çmimi bazë do të ndryshojë. Vazhdojnë regjistrimet për sezonin e ri akademik, për ciklin çerdhe, kopsht, parashkollor, programin e studimit passhkollor, kurset profesionale, gjuhë të huaja, informatikë, arte, sporte, argëtim e tjerë. Jemi Time Center, jemi ëndrra më e bukur. Na ndiqni në të gjitha rrjetet dhe kanalin tonë zyrtar në YouTube. Të mësosh kur nuk është vonë. Shijo ditët dhe netët magjike të pushimeve tek ëndrra më e bukur Time Center. Ju mirëpresim.